Pavarësisht mbi faturimeve të energjisë elektrike, banorët e njësisë administrative post-trib kanë filluar të bëjnë pagesat pranë operatorit. Sipas banorëve, një fenomen i tillë është hera e parë që ndodh, ndërsa nëse përsëritet, shuma të mëdha e kanë të pamundur t'i paguajnë. Vetëm ta shkon holli kjo mbi faturimin, si na kanë pru, kanë se di kush i ka po këto mbi faturimin, po në thoni kështu i kanë pagu, s'kena ky mua se gjë hala. Po kush e përballon, po ka 7-8000 lekë, 100000 lekë muaj. Shumë ka pas. Unë e patam që unë i kam paguë, 13000 lekë më tepër kam pas i kam paguë. Ankesa ka pas, bëlla, ajo shkojnë për ditë të ankesat e ditë. 14000 lekë. Njësia administrative post-trib nga ana tjetër ka mbështetur banorët për ankimimin e faturave të muajve nëntor dhe dhjetor të 2016-ës. Ky fenomen ka sjell fluks qytetarësh gjatë gjithë muajit janar në zyrat e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në qytetin e Shkodrës. Një ditë më parë dhe administratori i OSHE-s ftoi banorët që të bëjnë ankimimet në çdo rast që mendojnë se janë faturuar në mënyrë të padrejtë.